Kemi lajme të shkëlqyeshme për Kosovën. Në fund të samitit ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor dhe pas diskutimeve intensive me partnerët tanë, u mor vendimi që të gjitha masat t'i hiqen Kosovës, ku një pjesë e madhe hiqet sot, kurse pjesa tjetër Kjo pjesa kjo tjetër gru, në një fund minutë. janarit. Kjo gru ka qenë e jashtëzakonshme. I ka blloku të gjitha fondet e organizimeve të bashkuara. Dhe le se që thot kemi lajme, se s'kemi lajme, ka kjo lajme dhe është merita kësaj 100% bëhet shumë, i di unë studiu, po s'ka. Po të vërtetën duhet me, të vërtetën duhet me e thonë. Faleminderit natyrisht edhe Edit dhe Shqipërisë për përkrahjen. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka bërë një punë shkëlqyeshme, na ka dhënë premtimin në vizitën e saj të fundit dhe sot tha që atë premtim që e kam dhënë e mbaj. Rrjedhimisht edhe fondet do të zhbllokohen një pjesë shumë e madhe me një herë, kurse pjesa tjetër në fund të janarit. Është lajm i shkëlqyeshëm për gjithë qytetarët e Kosovës, të cilët përfitojnë drejt për drejt nga këto fonde. Dhe shpresoj shumë që edhe në të ardhmen do kemi lajme edhe më të mira, sidomos sa i përket procesit të anëtarësimit të Kosovës në Bashkimin Evropian, por ky samit ka qenë vërtet i suksesshëm për ne, pra jo vetëm një pjesë, por vendimi është marrë për të gjitha masat, një pjesë në fuqi tani, pjesa tjetër në fund të janarit, por me rëndësi është që vendimi është marrë dhe do të vazhdojmë të punojmë shumë afër me partnerët tanë në mënyrë që Kosova të ecë.